Raporti i katër kuartal për realizimin e bugjetit të komunës së Gustivarit për vitin 2023 doli para këshilltarëve në seancën e 30 të këshillit që u mbajti gjatë ditës së sotme. Për para se kjo pikë e rendit të ditës të hidhej në votim, një sqarim të detajuar para këshilltarëve bëri Imer Mehmedi nga sektori për financa dhe bugjet. Mehmedi tha se nga planifikimi, realizim më të madh kanë arritur transferet dhe donacionet me 99.82%, vijojnë të hyrat jo tatimore me 89.43%, të hyrat tatimore 76.37% dhe të hyrat kapitale me mbi 63%. Të hyrat kryesore të cilat kanë të bëjnë me buxhetin janë të hyrat tatimore, të hyrat jo tatimore, transferet dhe donacionet dhe të hyrat kapitale. Nga planifikimi që shihni këtu në këtë tabel, realizim më të madh kanë arritur transferet dhe donacionet, të cilat janë planifikuar 1.024.257.057 denar, kurse realizimi janë 1.082.315.360 denar, ose e shprehur me përqindje 99.82%. Pastaj vinë të hirat gjotative në vlerë prej janë planifikuar me 38.203.000 denar, kurse janë realizuar 28.798.096 denar, ose e paraqitur me përqindje 89.43%. Pastaj vinë të hirat tatimore, të hirat të cilat do të interesant është se vjet sa ka e kena pas të hirat tatimore, si do mos tatim pronë, për një vit në atë kena realizuar si mjetë vetëm për një mujnë e parë të këtë vitë. Atë të shikë në të me thanë, nuk ka një varë i cilë të gjithë me një për një prill të mbarat se ku të mbarin dhe ndër. Të hirat tatimore, dhe me thonë, kënë planifikuar 1.7.127.900 denar, kur se në realizuar 1.7.927.354 denar, ose 76.37%, dhe të hirat jo, nuk të hirat kapitale, janë realizuar mës kuantit 63.7%, ose janë planifikuar 25.900.000, kurse janë është realizuar 16.497.723 denar. Duke ju referuar numrave, Mehmedi nënvizoi se buxheti i komunës së Gustivarit për vitin 2023 është realizuar me mbi 95.62%. Buxheti i komunës së Gustivarit për vitin 2023 është realizuar në vlerë për 95% rësi 95.62%. Buxhetin pas, ose buxhetin të mëtoni cili është i realizuar nga të hirat e vete, të mëtoni komunale, i kemi këto të hirat. Të hirat të mëtoni tatimore, të hirat jo tatimore, transferet dhe donacionet dhe të hirat kapitale. Nga këto që i shohim këtune, të mëtoni buxheti pas, apo buxheti themelor, i planifikuar në vlerë për 320.000.000 dinar, është realizuar 290.674.148 dinar, ose është prehur në përqindje 90.84%. Pas qarimeve të lartë përmendura, kjo pikë e rendit të ditës kaloi me shumicë votash dhe pa asnjë lloj reagimi nga këshilltarët.